Gashi vjen nga fiset gash në tropoj, i përket njërit prej fiseve më të hershme grek, përdoret për të treguar prejardhje fisnore. Krasnishi vjen nga fisi i madh Krasnish në Kosovë, ka shumë degëzime familjare dhe shpërndarje të gjerë në Kosovë e Shqipërinë e Veriut. Dritë lidhet me fjalën dritë, tregon një familje që shihet si pozitive, e hapur dhe me energji të mirë. Lek vjen nga emri lek, mbiemër i shkurtër, i fortë dhe shumë i pastër, ka tingull të bukur dhe përdoret shumë në veri. Shpendi, ky mbiemër jep ndjesinë e lirisë, butësisë dhe buzëqeshjes. Dervishi lidhet me fjalën dervish, njeri i qetë, i urtë, mbiemër me kuptim paqeje. Skënderi nga emri Skënder, mbiemër i bukur dhe i përdorur në shumë zona toske. Tabaku vjen nga fjala tabak, që në të kaluarën do të thoshte punues lëkure, një profesion i vjetër që punonte lëkurën e kafshëve për rroba, këpucë e të tjerë. Sharku është mbiemër tosk, ka kuptim i fuqishëm, tri me karakter të fortë, përdoret kryesisht në jug të Shqipërisë. Frashëri vjen nga vendi Frashë nëpërmet, lidhet me një zonë të bukur dhe shumë të njohur.